Hypia. Karolin? Jakiś pszczół. Odnieś się. Tu chysza. Zadowolny. Pupny. Jebie budo, jebie budo, jebie budo. Aua! Iśka! Certy. A Petre dwie trana. Trzeba ma czy się. Trzeba ma czy się, ja? Bada ojce, czy się. A Petko od spoluna? A jo! Czy się? Który są po sahoty? Jo, moj to. Sahoty tre. Czkaszki, a dyszy po pieczyka. Czkajam to. Bacz, a ty żona, ty kata, że? Ma ta ty żon. My co ty żon? Ну ты шок, я бля! Ааа, а вот ты шинкон попа та шок, та? Попа за мати, да, бля? Попа за поп, шуши поп! Та, а ты иди! Я тут чикат, шака на тут чикат. Твия! Твия, о, шати, бля, бля, бля! А ты чикак и не найта шок? Йо, мой, мы ты шок, мне! Или уж мы ты же мы, бильяр мы не фарат! Фарат, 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 фарат! Дречи, ува, йохон! Мы чика, и мы попа, и мы дречен, и мы джанора, и мы крит! Ой, а та, шок, ты мил! Bërës a janë, me dëshë mamësirë. Po e pja pukë, i pja gjëna pukë, rafës janë. A shë zëtër, më ma rafës, tësë, ja, ja, shku këmë e vetë. Jo valohen pa e vetë se janë, bërë e këmë bon. Vërë se vërë bërë pa e vetë ty në këllonë. Po jo bërë valohen. Po mërë, jepja, gjullë, pa e vetë ty në këllonë. Ti ja jebi. Je. Valla se to hapam ju. Ça kokit sabah, ça po dyet of hakit sabah. Vetë me vet, vetë dy vet. Ça ki me vet. Kom haru me vet pas azotën, e vesh pas sa. Jo për të sa, jo. Po si me rrok morë me ne kon morë shes. Jo, çova ti tash. Jo, valla, jo vesh, kom vet diçka. Vesh të vet. Allah. Po jo. Vesh kom me ne kon nai sa. Valla, jo. Jo ti, jo. Vesh të vet, a po jo. E shëqyr. Ha, ze, valla. Çova me forca bohin çe, çe. Po, valla, se avash. A pa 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 kushe diska tresi kanë bo mërë dhere tash. O to! Dafo! Qu? Qërë që obu? Qu dirë dhe të dira? Kushe diska tresi kanë bo mërë. O to! Qa ovre? Qy sa bu? Leci orë, qaj leci orë, tu thirë që i co përre, kretë ma halën komi i ka qutu bërdi. Komore leci në këtë vakë tash? Ma qa di une, ti e di qa ko, du ty i bërë e di qa. Tash me ton biljard kesh, du ljoj censëm tha, qka për i vyj tash në këtë vakë? A, po ti e di qa për i vyj, se u ty i bërë e di qa. Quhet hajt, hajt dit të dera. Qeshe veç po vesh ne po vesh, hajt. Bre, le të zlo, qka u bu me sabër? Së mërë që, valo, së flejnë, pa më kalëzua. Me kralë, ekshem shirë e ja, po du me ditë, vesh me du. Po që, po, krali, po të njëm kjo. Po, ekshem shirë me kralë, që më talonë. Po, së të përë. Krali, në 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 një jam ljofta me kralë. Në në qitë me të shashtres të brepë. Ja, po më prishe zëtit marrë. Me dësh po, me dësh po. Po, hajtë që më qofë Allah hile. Kale dëzhë. Se po, a? Se të pata thirën e me gjuj. Buda, Allah i zonë, a? He? Buda. Buda, po. Me dëshë ma rase. E në qeli. Se kësh morë gjumë, në më ka zuhë dhe lafët.